Ne prokuror vendor, nëse ju mbeten kompetencat vetëm këshillëdhënësve, prokurorëve dhe gjyqtarëve të Bashkimit Evropian, atëherë unë nuk e di si mund të funksionojë kënd aspektin profesional, është e pamundur. Është e pamundur për shkak se prokurori është ai që shkruan akt akuzë, që përfaqëson rastin në gjykatë. Gjyqtari është ai që e ngrit dorën dhe voton për kaq vit ose kaq vite për një person. Kompetenca ekzekutive dhe kompetenca këshillëdhënëse janë dy çështje krejt të ndryshme në gjyqësi dhe në prokurori. Nuk ka kompetenca këshillëdhënëse.